Dini sot kemi mbajtur mbledhjen e kryesisë së kuvendit të Kosovës. Mlejoni që ju sqaroj paraprakisht që para se të mbahet kjo mbledhje e kryesisë, unë kam komunikuar me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, jo për të kërkuar leje për mbajtjen e seancës, pra kjo ka qenë një keshkuptim i madh që nuk e di kush e ka plasuar, por për të kërkuar nga ky institut profesional që të dinim se cilt hapa duhet të ndërmerën për të siguruar mbajtjen apo mbarbajtjen në përputhje me rregullat dhe protokollin shtetëror për parandalimin e përhapjes së kësaj pandemie. Kemi kërkuar pra të dim se në tubime të tila, ku marim pjesë prafërsisht 150 persona, cilat janë kushtet që duhet të plotësohen në mënyrë që mos të ndikon një tubim i til i prafërsisht 150 personave në përhapjen e pandemisë edhe tek qytetarët e tjerë. Pra kjo s'ka pas të bëj vetëm kushtet e punës për deputetet, si që është keq interpretuar, por ka pas të bëj në esencë me parandalimin e një tubimi me numër kaq të madh të njerëzve që pastaj do të mund të paraqisë rrezik për përhapjen e pandemisë përtej kuvendit të Kosovës.